Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Jozi dhe Loredana kryejnë marrëdhënie, nuk përmbahen gjatë orëve të natës. Në orët e vona të natës, Loredana dhe Jozi kanë dhuruar një moment plot pasion në shtëpinë e famshme, duke shkëmbyer një puthje të zjarrtë në shtrat. Dyshja që kanë pasur një histori të trazuar brenda reality show-t, duket se i janë rikthyer fuqishëm lidhjes së tyre. Pas daljes së Jozit nga shtëpia dhe disa deklaratave të tij që nuk i pëlqyen Loredanës, marrëdhënia e tyre ishte në një pikë të pasigurt. Megjithatë, me kthimin e tij, gjërat kanë ndryshuar. Tashmë ata shfaqen më të afërt se kurrë, duke kaluar momente të ëmbla dhe të ngrohta së bashku. Puthja e tyre e fundit duket se ka konfirmuar se lidhja mes tyre është ringjallur dhe se ndjenjat janë më të forta se kurrë. Fansat e çiftit po e komentojnë gjerësisht këtë moment, duke u ndarë mes atyre që besojnë në ndjenja të sinqerta dhe atyre që mendojnë se mund të jetë një strategji loje. Megjithatë, një gjë është e sigurt, Loredana dhe Jozi po e jetojnë romancën e tyre pa u fshehur.